Pasi pamë dhe situatën pranë banorëve të mbietuar nga pasojat e tërmetit të 26 nëntorit, kësaj radhe ishim në zonën e Manzës, çdo të martë ne do të jemi midis tyre. Do ta kthejmë në një mundësi, në një hapësirë ku ata mund të flasin. Për fat keq, politika shqiptare rëmben shumë energji me çështje të cilat lidhen me mundësinë që i krijohen politikanëve dhe pushtetarëve për të maksimalizuar përfitimet e tyre. Por ky program synimin kryesor ka interesin publik, për të folur në emër të shqiptarëve. Tani ne kalojmë një situatë jashtëzakonisht shumë të vështirë. Shoqëria është në trauma, kemi dëgjuar ditët e fundit për ngjarje skandaloze. Ndonjëherë të gjendesh si gazetar midis dilemës nëse duhet të japësh hapësirë ngjarjeve të tilla për shkak se shoqëria është e traumatizuar apo nevoja tjetër më pas për të informuar, për të denoncuar, për të edukuar shoqërinë, edhe për të kuptuar, për të aktuar pasqyrën përballë vetes. E për gjetur rrugët për të shpëtuar nga ky ankthi i përgjithshëm që krijohet edhe nga varfëria dhe nga mungesa e shpresës. Ndoshta është momenti që si media përpos kësaj të japim mundësi dhe hapësirë dhe atyre njerëzve që në kohë shumë vështira, traume, vështirësish, mungesa e shpresës, psikologjikisht të rënuar, të japin një qeshje, një buzë qeshje. Në fakt, misioni komedis në vetvete është që njerëzve nëpërmjet të qeshurës dhe buzëqeshurës jo t'i largojë nga e vërteta, përkundrazi. Ti mbaj më pranë saj, po me kokën, shpirtin pak më të hapur. Ndoshta sepse jemi duke kaluar këtë fazë, mundet që kjo shfaqje të ketë thyer çfarë do lloj rekordi, le të themi, të vënieve të saj në skenë në të gjithë Shqipërinë dhe kryesisht në Tiranë. Bëhet fjalë për ngjarjen e madhe e cila në vetvete në skenat botërore ku është vendosur ka arritur dhe rekord Guinness për 16 vjet me radhë nga trupa franceze. Erdhi në Shqipëri, është shfaqja 100 e sa, do të më shpjegojnë tani kur tulem me mua protagonistët e saj, të cilët nuk vinë për ta promovuar shfaqjen se ajo ka promovuar vetveten. Dua të kuptoj, dhe ta kuptoni dhe ju, realisht çfarë bën kaq të dashur për thyer çdo rekord për publikun shqiptar. Fakti se bën vërtet shumë për të qeshur dhe kemi nevojë të qeshim, fakti se ka aktor jashtëzakonisht talentuar, fakti se ka ditur edhe në skena jo aq pompoze, jo aq të rëndësishme, të arri tek publiku. Nuk e di, gjithçka për ta zbuluar mbrëmjen e sotme me të ftuarit e mi. Ata vinë menjëherë nga shfaqja që ta dini këtë gjë. Adriana Tolka, Katerina Fili, Ano Zaria Gent Zenilaj. Në mbrëma, në të edhe Adrian, në mbrëma. O, mjëse, do të të dhe. Ano, mjëse, në më ka ardhë, të kishë është sërpriz, do të dhja. E shikon që mua, nuk mi thonë të tëre? Nuk më kishin të, zonja dhe zëtrinj, më pas ka ardhë, si të ullë. Po, ullu, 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 ullu. Në që pas që celular, dhe shkëtë ullu, ullu, do të ullu. Jo, jo, thash pasan haru celular. Sposto, ma, sposto atje, se do të ullu. Oke, kështë. Kështë lëndë të duaj një Duart Rukiti një njerë për regjizorin, i cili jo vetëm ka rritur të shënoj rekorde, po ka rritur të bëj drama, komedi, shfaqje, vëndase dhe të huaja, me super audiencë, është njëri një rekordeve të Adrit. Ja mjëse mërët, kishë shfaqen sonte? Nga shfaqa vim. Nga shfaqa, shfaqa e 125. 125. Tani, ju do thoni si ka mundësi, po ja kështu ka ndodhur. Ma vendosni pak pamjen e teatrit i cilin fakt ka thyer, le të themi, skenat shqiptare për shkak të audiencës, edhe ka hyrë në jargonin e përditshëm shqiptarëve. Ma vendosni pak? Ka njëri në regji apo? Është Drini, më e di, unë e pashu. Ishte Drini? Drini, Keli, ku janë çunat? Jemi gati. Nëse le të themi që ka hyrë në Guinnessin shqiptarët. Jo, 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 nuk jam duke bretën. Jam duke më thënë gjë tjetër se dua ti fus shqiptarët gradualisht në. E keni gati, më thoni. Jo, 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 ju kërkova një tjetër teatr që ka bërë historinë e Shqipërisë. Nuk më ndiqni, nuk më ndiqni, nuk më dëgjoni. Jelena. Urdhro. Urdhro. Sa të rëmë që shkë? Që shkë? Qekolat. Që janë këtë qekolatë, shoku kryen gjinja? A ti u lodhe, unë u lodhe, në rrasë të ka lidit planit tash. Jasë në qekolatat edhe këti. Po mirë mo, ka që budalin ju djemë të sojë tonë, ka që budalin që në të tërë që fi qikollata është që nga një tërbardhë? Edhe i më pyrë në mosë... Edhe i ha shumë më vërë? Jo, qupat, qupat, edhe ati qupat. Ta
Tani mundoni të imagjinoni, pas para viteve 90, sigurisht pallati 176 është hiti. Pas viteve 90, absolutisht Boeing Boeing ka rritur thye edhe rekordin e teatrit. Besojeni ose jo? Ju falenderoj një herë që jeni sonte me mua. Gentian Zenila, ti rikthesh në këtë studio. Ke qenë në hapjet e temporës, kështu që sa herë që ti më vjen, un kam një Falenderoj shumë. Edhe erdha me shumë qejf. O gurin bar. Lumtur, por rinim aty te dhoma konfeksional e Big Brother, po ju shikoni. Ju lidhëm me pasere, ju thashë. Po, pashë, pashë, na futët në linjë. Aty ne po prisim ta thoshni këtë gjë, po falenderoj shumë që na ftove. Kishim gjëra më të rëndësishme për diskutuar, reforma zgjedhore. E pash. Ë? E pash. Kishim për diskutuar. Nesër Shqipëria do bëhet. Do bëhet. Nesër në mëngjes. Nesër zgjon shqiptarët do shikojnë Shqipërinë të bërë. Në mos ju kërkoj ndjes gjë për vonesën, po gjithsesi sot ka qenë ditë ngarkuar, mori vëmendjen ngritja një këshilli politik për të bërë një reform që uroj të realizohet. Megjithatë dua shqiptarët të çlirojnë tani, është një orë gati që njerëzit bëhen gati për gjumë. Ju lutem qëndroni me ne, se do të shijoni minutat ndihmë. Kiço, jemi përballë një shfaqje që ka rënshënuar një rekord ndërkombëtar. Si e përzgjodhët? Kujt ishte ideja? Natyrisht, ideja fitlestare ka qenë imja. Doja që të kisha një trup të veçantë nga ajo që kam pasur. Sepse në teatrin kombëtar eksperimental këtë gjë e bëjmë shpesh. Doja të punoja me Gentian Zenelajn. Doja të punoja me Amosin, doja të punoja me Ludina Dembacajn. Kisha... Që e kemi sëmur sot, kishte premtuar që do të vinte të shkuar Ludina dhe Vikit. Kisha disa kohë që i lutesha Gentit që të më fuste në marrëdhënie dhe Rudina është pjesë e stafit edhe fal kontributit të Gentit. E kishte shfaqjen e parë mos gaboj Rudina? Po, shfaqja e parë në teatr. Okay. Një aktore shumë e mirë, një aktore do të thosha me një organizitet të rënditës. Zgjodha veprën që mendoj që është element i parë i suksesit të shfaqjes, pastaj elementi dytë shumë i rëndësishëm. Një element i gjallë, një element që i ka dhënë jetë gjatësi shfaqjes, edhe që besoj që ta çojmë te stafi aktorëve. Është një staf aktorësh për tu pasur zidi. Ne na mungon tani Rudina, Alesja, ndërkohë që janë dhe dy vajzat të tjera që kanë qenë Antja Xhunga, mos gaboj, dhe Linda Jerani. Që dyja aktore shumë të mira me realizimet mrekullueshme. Shiko, pak më parë një çfaqe hit, Pallati 176, një çfaqe suksesshme, një çfaqe që ka bërë epokë, një çfaqe që e vendosi Roland Trebickën në panteonin e aktorëve të mëdhenj shqiptar. Më duhet të them që veç këtij fakti, në teatrin kombëtar eksperimental, po jo vetëm në teatrin kombëtar eksperimental, ka lindur elita e re teatrore shqiptare. Këta aktorë që kanë luetur 125 shfaqje, edhe që do t'i japin një jetë më shumë kësaj çfarë. Kalendari është i kaluar, ë, jemi në kushtet e Padyshim që është i kaluar dhe do tani po bënim po më ngacmoni. Amosi me, domethënë çfarë plani ke, ku do ta çosh? Kaluan domethënë jemi në vetë financim tani. Po. Jo, po i thoja është zbërthy dekori. Jemi bërë se e makina që ka për 300.000 km, thash, kiqo në mridhi që i nga shtërgonë e vici, jemi bërë këshu. Jo, realisht, më falë kiqo që unë kam blerë tre palë roba dhe i tani, pra jemi në fazën e konsumimit robave, pra shfaqja ka kalu në konsumim. Jeni tani në qdo ditë, nga rënda në të djel, në orën 19. Në orën 19, në teatrin. Edhe do të nëmizoje veç kësa elite të re teatrore që polind një spektatori mrekullueshëm, i cili ka filluar që t'i kthehet teatrit. Teatri është arti më i lashtë, është një art i cili lind nga kriza, lind nga vetvetja, nuk pyet, sfidon, por edhe në Shqipëri ka pasur zigzake, pra kemi qenë me shfaqje para vitit 90, më lejo të them, të lutem, duhet jemi sakt. Ka shfaqje me numër rekord, jo vetëm në teatrin kombëtar, ka shfaqje me numër rekord edhe në Shkodrë.
fishe kumpaj. Gjaku arbrit. Gjaku i arbrit, qështja blertës. Ka që faqe me numër rekord në Fier, ka që faqe me numër rekord në Korç. Pra, janë disa që faqe. Ne jemi të nderuar, për shkak edhe të spektatorit. Po, Luisa Miller kishte... Luisa Miller ka një numër spektatorës, dhe që faqesh më të madhë se sa Palatë Gjindër 376. Po, është 300 plus që faqe. Pra, këto element, vepra, stafi aktorve dhe publiku, kanë bërë që ne të kemi një çfaqe që ka hyrë në histori si një çfaqe e luajtur mrekullisht nga aktorët, e ndjekur në mënyrë fantastike. Dhe nga 3-4 herë, më falë, kanë takuar dhe njerëz që i këshin parë 6 herë. Po, shiko, ndodh ka njëherë, dashur që unë marë pozicionin e hostesit. Më presë të më përqen të këpuzë biletat të dera. Dhe njerëzit më thonë, e kam parë 4 herë, e kam parë 5 herë, e kam parë 3 herë. 6 herë ju a garantoj jonë, po mund këtë në e rekordit. Jo, dhe e thoja thjeshtë shtoja këtë që po thotë Kiço, është që mund vinë me të vërtet të shikojnë shfaqe nga 6 herë, po e vërtet është që shofin 6 shfaqe të ndryshme. Sepse shfaqa zhvillohet dhe rritet me ne dhe është në ndryshim të vazhdushëm, dhe vëthën, si që shfaqa 20 nuk është e 60. Amos, ke shumë të drejtë. Unë, ditën që erdhe të shohë, kam ardhur vonë, që të trisht, falë gentit që ma kujtoj, se dhe nga rëmbem për ditë shmëria, dhe isha ngjitur me një person që i kishte parë shfaqen më herë. Dhe që në nisje, ndodhë një incident i vogël, rëdzohet një nga ato... Kosët që ishin? Po, që ishin. Dhe këputët batut aty hën rudina, nuk e di, fletam, që tjerë, dhe në thanë, Sonila, këte kanë improvizim, nuk ishte kjo. Po, sepse ka shumë të drejtë. Ta shë kësë rëzisht, po, ishte i gjithë improvizim, të apritë se të takalojnë, rudina këputë një të malkuar, se i vjen, i del nga shpirti, të shanë mirë. Êshtë aji organiciteti që po thosht e kiqo. Exakt, por unë duat afus pak edhe publikun. Vështirë të gjej ata që nuk e kanë parende, po në I themi kosë, sigurisht që ke e dashur vetëm me jepi pak më shpejt gojës, a? Po se i thoni kështu? A, nuk e di po kështu thuet. Boeing Boeing, komedia e famshme franceze e viteve 60, e shkruar nga Mark Cavoletti, e cila pushtoi me suksesa të kohë e më pas skenat europiane. Erdhi në teatrin kombëtar eksperimental në Tiranë, si bashkëpunim me ambasadën franceze, në kuadër të festivalit francez të teatrit. Agjencia më tha se të më çoni një avion të ri, në një super Boeing 747. Mirë, mirë, shumë mirë. Në një botë moderne ku lidhjet dashurore duken të zjarta, tre stewardesa bie në dashuri me një person. Ngjarjet e komedisë Boeing Boeing ndodhi në Paris. Ajo paraqet bukur dhe këndshëm në sytë e publikut me aventurat intime mes Bernardit, që mban kontakte njëkohësisht me të trija. Më fal, ti je amerikan, je një fejuar? Po, jemi fejuar. Atje do prapo. Jo. Nëse ke ndarë mendi për të martuar, atë bëj si. Kur ti nuk je këtu, ndihem shumë i vetmuar. Oh, i shkreti shoqëri. E ti është dashuria. Ja u pusëm. Lavu, lavu, lavu. Pa dashur, gjërat shkojnë keq. Boeing Boeing e ka vitin e dytë që vihet në skenë në teatrin kombëtar eksperimental në Tiranë. Dhe akoma është e vështirë të gjesh bileta, nëse nuk i prenoton disa ditë më përpara. Ajo që do të ulet në çastin kur ajo që do të ngrihet, nuk ngrihet, mund të shkojë qendroj me atë që nuk ngrihet në breakdance. Duhet të rregulloj vend. Zonjusha mendon të gjitha? Po, për këtë punë jam këtu. Duke i dhënë entuziazëm dhe humor kujdo që bëhet pjesë e spektatorëve të shfaqjes, sapo dalin prej andej, të gjithë rendin t'ia sugjerojnë miqve të tyre, se kjo komedi nuk duhet humbur. Boeing Boeing ka treguar përballë mjediseve të komunitetit e artistëve të teatrit, se iniciativat personale nuk japin gjithmonë rezultate të pakënaqshme. Kam tëra do vite të bukura për fatë. Zotreja ka gabim. Përse e ka gabim? Edhe Benardi nuk është i martuar dhe ja ka në kumë rëpullu. Për më dëgjoni mua, martohu njësa jeni akoma në kohë. Berta! Berta! Këtë javë me maratonën një javore të përballjes me publikun, shfaqja arrin numrin e afro 100 reprizave.
kështu. Fiksim. Çfarë ndjeni kur e shihni veten? Ju e keni regjistruar shfaqjen me qira tjera? Po. Kemi bërë një regjistrim përpara një viti diçka e tillë. Përpara një viti. Që është komplet shfaqje tjetër nga kjo që është sot. Kjo është zhvilluar, ma tregoni pak çfarë zhvilluar. Po jo, çdo ditë dalin detaje të reja. E di edhe plotësojmë njëri tjetrin, dikush e di batut, pastaj shtojmë mbi njëri tjetrin. Më lejo të tregoj pak historik. Kjo ka qenë shfaqja që mua ma ka plasur shpirtin në prova. Provat kanë zgjat 9 muaj. Në qo se do njëri do kishtë dasht të ngele 7 zanë, do kishtë bërë një fmi. Ba tjetër. Dhe Kiqo... Fmija do ishte bërë adoleshent, Marita. Po, sigurisht. Kiqo e mori me kaq nge, sa një moment e kapa e futa një cepi dashore, Kiqo, qa do bësh me kështë faqen, vla, se na lujte nga trut e kohet, na mu me... Dhe ishim shumë, bëjmë proba, bëjmë, nuk bëjmë, nuk bëjmë, 9 muaj. Dhe pastaj bëm një shfaqe, thjesht për të mbledhur shfaqen që e bëm në teatrin eksperimental. Po. Dhe tha Kiqo kaq për momentin. Dhe ne tham 9 muaj prova, ore ç'a ndodhi me këtë gjë, sepse tash jeta e artistëve është bërë shumë e ngjeshur, kupton, bëjnë prova, e kupton, duan punojnë sepse nuk është se ka shumë shfaqje paralele patjetër. Pastaj bëm një 3 ditë shfaqje në fjer. Eksperiment. Erdhi salla, u mbush, erdhi publiku e qeshur. Shfaqja ishte e vajtur. Pastaj vajtëm në Shkodër. Pastaj vajtëm në Korçë. Pastaj erdhëm në Tiranë. Kur erdhëm në Tiranë, shfaqja ishte edhe në Durrës, bravo, edhe në Durrës. Shfaqja ishte pjekur. Pra ne bëm strategjinë e kundërt, nuk bëm dhënien në Tiranë, pastaj vajtjen në Përrethe. E stërvitëm shfaqjen në Përrethe. I bë ca prova generale. Prova generale të mira, sigurisht për tu lidhur, sepse edhe ne si natyrë aktorësh jemi temperamente shumë të kundërta. Ka nevojë të kolaudohet si me Rudinën. Rudina kishte për herë të parë. Dhe në momentin që erdhi në Tiranë, shfaqja nuk ndaloi më. Pra ishte një sa dhe ne thonim, ore, ç'a po ndodh me këtë fenomen? I jep dot një shpjegim, Genti, shiko. Komedia ndvon shumë në skenë, unë kam marrë, do kam parë, ti e di që unë ndjek teatrin jashtëzakonisht. Por çfarë arsye? Ke gjetur dot një shpjegim? Un shpjegimi im është që Boeing është një top energji. Pra është një top Kiqo na thosht atje në prova dua një shfaqje që të ngjaj me një avion që po bie me motorra të fikur. Dhe shfaqja ashtu është, right? Është vërtet është. Avioni prishur që po bin dishez. Dhe ajo që mua më bën përshtypje është që publiku përfshihet. Unë marr komente tipit Gent kam dalë nga shfaqja me këmishën qullë. Pra qesh njëri derisa i bëhet këmisha qullë. Pra sepse ajo që mua më intereson është që publiku e harron veten, se nuk ka gjë më të bukur se një njeri që qesh me zë të lartë, se njeriu qesh edhe shumtuar, ka edhe një dhëmb të krimbur. Pra ti e beson që ti kur flisje dhe shikon nga publiku ndonjëherë duhet të konfisje mua dhe unë binda veten e kishte me mua. Unë kam shumë qejf ta përfshij publikun. Jeni aq të gjithë vlen për të gjithë kjo. Të gjithë që kanë parë. Në disa shfaqje unë i flas publikut, pra e ngacmoj publikun. Dy tre raste më duk sikur si isha kisha gjetur edhe vend strategjik, isha kështu në qendër, arrija të shikoja gjithçka. Kufjet deri në fund ishin reale, do flasim edhe për to. Ka të ndërë këto për të folur gjërësisht. Pra, gruja, përveç se i shef, duhet edhe ti të gjëjë, tash i që komentoj. Tani, duhet të diçka, po nuk duhet të më marri Kiqo për like. Me këtë shfaqje, unë kam vënë një fenomen për cilin duhet të falenderoj publikisht Kiqon. Jo se është drejtori të eksperimental, po sepse realisht e ka realizuar. Më përpara, ne kishim absolutisht tabu që të vije i shfaqje ditë të hënë dhe të vije i shfaqje në 10 të darkës. Dhe Kiqo Londo, publikisht, po e them, këtë gjë e ka thyer. Pra ne sot jemi në pikën ku publiku vjen të hënë të martë mërkurë, të ejtë e premë të shtunë djelë, të hënë të martë mërkurë, të ejtë e premë të shtunë djelë, pa ndërprerje, dhe kemi bërë shfaqje dhe në 10 të darkës, kemi bërë shfaqje dhe në gjarë, që farë pëndodhë? Pëndodhë ajo që tha Kiqo që publiku po vjen në teatrë. Pra ne, me shfaqje të ndryshme, me Boeing, me shfaqje tjera që ka vetë atë eksperimental, revizori është tani duket, revizori, po shtu i cilu dha katërnet, një pjesë jo po vjen publiku në teatrë, dhe kur publiku vjen në teatrë, do të thotë që shoqëria ka filluar të zgjohet. Sepse, e bëra pyetje që pa hyr juve. Sepse ardha në teatr është një formë për të parë me revoltën tënde personale shfaqje dhe politike, siç ishte revizori, komedi edhe të mira siç është Boeing, por edhe tragjedi dhe antikitet grek. Pra ideja është që publiku po i afrohet teatrit, ndoshta mund të jetë duke e braktisur pak televizionin, domethënë fare në film, dhe mua më lumturon kjo gjë. Dhe do doja që të gjithë të bëheshim pjesë e kësaj lëvizje të madhe, që të fillojmë gjithë të vim teatrë. Do në teatrë është një tempull shumë i madhë dhe emocioni, dje... Në një kohë, si për ironit fatit, është e habiqme, ndodhë në një kohë ku teatri vetë si koncept, është duke përjetuar një moment, le temi, është këthyrë në njën gordiane kemi një dramë të madhë të konceptit të rezistencës së shqiptarëve. Në një mënyrë ose në një tjetër, është protesta më jetë gjatë që është bërë për mbrojtjen e teatrit. Fizikisht, por që të shëditërisht kjo nuk çoj në vrasjen e teatrit në vetvete, se ndonjëherë edhe protesta, edhe dëshira e mirë për të mbrojtur diçka, mund të avriste teatrin si koncept. Shikon,
paralelisht kanë ecur të dyja. Po, mundem këndi. Patjetër se pastaj do drejtojmë te vajzat, patjetër. Teatri është duke, domthon teatri në tërësinë e vet është duke kaluar një moment shumë të vështirë, një moment që padyshim nuk e meriton. Dhe unë mendoj që çfaqe Boeing, çfaqe të tjera që kishin djem të revizori. Jo, pak më pra, revizori po, patjetër, revizori. Komedia që shkon për drejt. Çfaqet e tjera të teatrit kombëtar eksperimental. Çfaqet të teatrit kombëtar, edhe teatrit kombëtar që mos bëhemi kështu nidis. E kanë shpëtuar teatrin, e kanë shpëtuar teatrin nga rënja në një kurth shumë të madh. Boeing në këtë pikë, me që jam këtu me djem dhe vajzë, tuk e kam bërë njërë këtë, është në pozicionin e liderit për ta marrë teatrin, dhe për ta quar në vëndin që meriton. Qëfar ka ndodhër? Në basi grupi i artistëve e mori qëfakjen dhe e qoj në vëndin që meriton, sfidoj spektatorin. Dhe spektatorin tha fjallën e vetë. Kjo është një tregu shumë i ma. Judeshi, se ka një... Nuk është... Se ndo një herë bëtë virale, dikush vjen edhe sepse... E tha qumë bugur, në deshi. Në fakt, ky raport, që është shumë i rëndësishëm, raporti i spektatorit, me çfaqen artistike, tregoj që spektatori e do teatrin, dhe nuk e ka thjesht për zbavitje. Ndonë se të ne është zbavitur pa fund, ka qeshur pa fund, ka dalë me këmish të lagur, si që të agenti, por ka të reguar, se e ka teatrin nevoj jetike, nevoj... Ra, Boeing e u pamë, se shkonde si metaforë është... Pa tjetër, nevoj të brëndë. Ra dhe u pamë. Nëse, nuk do të sulmojmë, si trup artistike dhe si publik, që ta ngrëm teatrin në këtë nivel dhe ta qojmë në këtë fazë, ne do të mbetemi në një mjerim shumë të matë. Pra, Boeing ka një merit të jashtë zakonshme që e mori teatrin, artistën dhe publikun dhe dëshmoj diçka. Naturisht që ka çfaqet tjera jashtë zakonisht mira. Do më thënë, ka Jules Cesar, Ivica Buljarit, është jashderës e Mantasit nga Lituania, që shpresojmë që ta kemi prapë vitin tjetër në Tiran. Ka që faqe në teatrin kombëtar, ka që faqe në Durrës, ka që faqe në Korçë, por Boeing, ka pozicionin e liderit në këtë pikë. Dodi, dashi pa dashi. Shiko, nuk është e letë të bësh publikun të qeshë. Nuk është e letë të madhësh publikun dhe të detyrosh që të vi të presi ditën e hënë për të shtunë në tjetër. E vërtetë, të vi dhe 2 herë, dhe 3 herë, dhe 4 herë. Aq më tepër që sot publiku është i bombarduar nga një lloj humori që vjen nga televizioni, nga ky humori i konsumit aty për aty, ku mbeten disa batutat të tjera të harrohen fare, të nesër me të zgjohesh, nuk ka lënë asnjë mbres. Që është edhe një lloj edukimi me humor të mirë, le ta themi. Në kohën e bombardimit me këtë humorin. Midis çfaqes. Nuk është batut për ty që bën televizion, humor televizioni gjeti. Midis të kishim sa më shumë si dy. Midis çfaqes jashtëderës ose Jules Cesar dhe Boeing ka një diferencë. Dhe unë jam koshient për diferencën, për thellësin që ka njëra, për shpejtësin që ka tjetra, për kënaqësin që sjell njëra, ose për tronditin që sjell tjetra. Por, ta bësh publikun të qesh, është jashtëzakonisht e vështirë. Energjia që hargjojnë Amos i Genti, është një energji nga njëherë më e madhe se energjia që hargjojnë Amos i te Jules Cesar. Pra, nuk është ka që letë, sepse edhe pjesëmarrja e publikut është shumë e madhe, dhe ai të merë me vete, ti përpiqesh të marrësh me vete, ai të merë me vete, dhe kjo ka sjell, një ajër tjetër në jetën e qytetit. Pra, është një dëshirë, është një shpresë, është një... Boeing është bërë, se nuk duhet ta... E dikë më kujton ato në librat e Kadares, ndilnin gjithmonë
i kam në mendje tash, po thuajse në shumicën e librave, dilte reklama për shembull një shfaqje, e cila më pas dhe ndaloi, ëh, po themi. Mirë, po ajo vetëm kur dilte si reklam, vetëm ideja i jepte një tjetër ngjyrë qytetit. I shkaktonte dhe kur ikte dhe reklama nga aty, pavarësisht se shfaqjen më mos e kishe parë, sikur ishte ikte dhe qytetit. Edhe ngjan gjë se ku bojinku duhet mbajtur. Bojinku do ta mbani, jeni të destinuar ta luani në çdo ditë një të zduaj bojinku. Deri sa vajzat, se vajzat e disin më ngjan, kaq kohë sa keni luajtur, sikur keni qenë adoleshentë dhe jeni rritur me bojinku. Para se të vazhdosh të gjendi, se kam dhe vajzat. Unë kam luajtur bojinku. Kështu që prandaj ka luajtur gjithë gjitha rolet e bojin po. Por veç faqet tjera, kës ke luajtur Titana? Vetëm Bertën. Vetëm Bertën s'ka. Do të thënë Titana. Vërtet atë. Vetëm Bernardo s'ka bërë. Edhe nuk je vetëm kjo Deutsche, kjo Gjermania, ëh? Jam kam qenë dhe amerikane, kam qenë dhe amerikane, francezia. Ka energji shumë edhe ke madje të duket sikur është definitivisht pjesa më energjike, loja më energjike e gjithë trupës së aktorëve. Që e keni të gjithë dhe madje ti ka shumë freski. Nuk merr dot frymë. Ajo frymëria të shtohet sepse më njëherë ndryshon situata. Ata tek mendon që mori një drejtim, pastaj hyn tjetër e kështu me radhë. Çfarë përvojë është kjo Adrian? Ti ke luajtur shumë role. Jam e bindur në them që për një çfarë është për një aktore si ty, se do ju kam bërë një surprizë të vogël në fakt, që do shikoni diçka interesante që do t'ja lë kujtim ta keni edhe me vete. Po çfarë është për një aktore si ti, bojingu? Një aktore karakterësh. Karakterësh mbi gjitha. Unë kam fiksuar titull dhe jam habitur kur kam parë vazhdimisht, jam përpjekur që të ndryshojnë në skenë. Kam ndihmuar sigurisht falënderojit dhe regjisorët e mi që kanë parë anën shumë dimensionale timen. Gjithmonë, domethënë futja në këtë rrugë, qëllimi im kryesor ka qenë eksplorimi i shpirtit njerëzor në përgjithësi. Të shkoj për te asaj çka jam unë. Dhe këtë luks ta jep vetëm, jo vetëm leximi një libri, por edhe krijimi i karaktereve në teatr. Katerina, ti je francezja? Unë jam amerikane. Amerikane, francezja është Alesia. Alesia, po. Ti je me veshjen blu. Me veshjen blu. Që kemi dhe... Okej, kjo bluja ti të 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 i kemi gjërat si që janë, jemi bërë printer, nuk jemi më si njëre një kohë, por do të flasim dhe bërë. Ti je Amerikania. Unë jam Amerikania. Me ty nisë teatri, letë përnëm. Baj mund, performanca jo të jeshtë zakonishme interpretimi, po më lërë të komplimentoj edhe formën fizike. Të falenderoj. Do të ishim në shfaqe dhe dëgjoja komendet dhe kryesisht më vinte mirë se vinte nga vajzat dhe nga gratë. Ti e di që defektet zakonisht nuk na i vënë re burrat. Ja shohim ne. Jo, un kur më bën komplimente femrat jam shumë herë me lumtur. Dije që të kanë komplimentuar në sallë kur isha unë nga fillimi deri në fund. A, më thon edhe gjithë regjia. Okej. Okay. Do të thon tu gëzojmë se është dhe im shoq brenda regjisë, me të flasim pastaj. Plasi. Katerin, për ty çfarë ishte? Ti ke luajtur më parë komedi? Un tani sapo kam mbaruar Akademinë e Arteve për aktrim, 3 vjeçarin, jam akoma e vogël duhet të them. Po, por që për mua ishte një fat shumë i madh që un shfaqjen time të parë me aktor profesionist e kam pas boing. Do të thonë kjo shfaqje është me aktor profesionist. Shfaqja ime parë këtu në Tiranë, sepse kam bërë dhe më përpar kur kam jetuar në Korçë, por aty nuk është se ka qenë me aktor profesionist, mund të kemi pasur shfaqje amatore. Por që jam aktivizuar, por kjo ka qenë shfaqja ime parë me aktor profesionist dhe jam kënaqur. Fat i madh, imagjino, të rastisë shfaqja e parë me profesionist dhe me një teatr që hyn në histori. Dhe për këtë falenderoj shumë profesor Kiçon, meqense po më jepet rasti ta falenderoj edhe publikisht, që më ka dhënë këtë mundësi, ka besuar tek unë, edhe që sot kam arritur këtu ku jam. Edhe mua më vjen mirë, ndërkohë Rudina Dembacaj, që unë e përshëndes, e kishte përvojën e saj të parë, ka lënë një mbres jashtëzakonisht shumë të mirë. Ne e kemi këtu tek ora dhe dim se kemi, ja njohim vlerat, shumë mirë që pa publiku edhe në skenë. Ndërkohë që janë edhe Andja Xhunga dhe Linda Jerani, zëvendësimi si është bërë? Domethënë sa shfaqje ka luajtur Linda dhe Andja? Andja ka qenë 35 shfaqje. Një realizim, shumë i mirë, po përfitoi nga rasti që ti falendroj të dy aktoret, i kanë dhënë shpirt shfaqjes, e kanë mbushur me jetë. Natyrisht që angazhimet e ndryshme bën që të ndërpritej për momentin marrëdhënia me Boeing, por jo marrëdhënia e tyre me Teatrin Kombëtar Eksperimental dhe sa më shumë me mua si regjisor. Andja ishte i bie Gjermania. Gjermanes, kurse Linda ishte amerikane. Alesia është stoike. Nuk ka lëviz akoma. Nuk ka lëvizur deri tani Alesia dhe Rudina.
që janë plotësojnë shumë mirë, domethënë, shiko, është zgjedhur ekipi me shumë kujdes dhe plotësojnë shumë mirë njëri tjetrin. Sa ndonjëherë kur jemi në dy rastet kur jemi detyruar të bëjmë ndryshime, jemi stepur pak. Si kundër tani, çfaqja ka... është kolauduar të talisht. Kolauduar, dhe nëse do të ndodhte ndonjë ndryshim, do të linde prapë një këshu, do të mbante pak do më shpirtin pezull, do më të në kuptimin, sa të gjem njeriu që çfaqja të ketë po të njëjtin ritëm. Të ketë tarin në një ekuilibër të ri. Në fakt, çfaqja ka hyrë në... Janë aktor, do më të në Genti, Genti është Genti. Mos ja bëjmë qefin kiçë më shumë se jo, shtuat, nuk se jam duke i bërë qefi, nuk para diabetit. Senila, nuk para Senila, më lejoni të them diçka. Ti do flasësh pastaj. Thuaj çka për të thënë tani se pastaj ke sa të thënë. Thuaj ato që ke bërë. Unë me Boeing, unë personalisht i Gent kam vendosur të bëj një eksperiment. Ju nuk arrini ta besoni se sa bileta dhuroj unë në çdo shfaqje. Po. E bëre edhe me ne. Sepse kam vendosur të bëj, kam vendosur ta shfrytëzoj Boeing për të krijuar një urë lidhëse. Pra edhe në Instagramin ti personal, unë shpesh herë kam dhuruar bileta për fansat të cilat nuk ishin parë, ma di shumica nuk ishin hyrë kur në teatr. Sa mirë ke bërë. Pra ne kemi njerëz të cilët nuk kanë hyrë akoma në teatr. Dhe unë po e përdor Boeing, për të krijuar, madje i kam thënë Kiços që në çdo shfaqje që ndodhen duhet të ketë patjetër figura të politikës, të televizionit, njerëz të rëndësishëm të biznesit që të vinë dhe të afrohen teatr. Është e pafalshme që ka sot në Shqipëri njerëz shumë të rëndësishëm biznesit që nuk shkelin teatr. Njerëz politikës që nuk shkelin teatr. Pra, kjo lloj distance nuk na bën mirë fare. Prandaj ka ardhur sebepi i teatrit kombëtar aty ku është, për shkak të kësaj distance. E vërtetë është. Sepse këta kanë krijuar një distancë me artistët dhe nuk e qasin më, nuk i kuptojnë. Nuk emocionohen, gjendje se në momentin që hyn teatr e përjeton, fiton një emocion të ri. Që kjo traditë vazhdonte dhe unë personalisht e kam marrë këtë përsipër që të ftoj personalisht njerëz, të ftoj personalisht njerëz. Sonila i marr mesazh, i them, e jani, shikojeni, aktoni, kaloj një orë gjysmë tjetër tënde duke qeshur ose duke parë një shfaqje. Gjendje e dashurin për teatrin. Unë e di se ai angazhuar ke qenë në televizion, bashkë kemi punuar shumë gjatë me një angazhim ditor, nga e hëna në diel kemi qenë atëherë. Por teatrin e deshe, e bëja sakrificë, me gjithë ngarkesën, Natyrisht është privilegj ti është edhe në televizion dhe në teatr. Megjithatë vjen një moment që edhe kjo bashkëjetesë fillon anon gjithmonë nga një ran. Kush do të bëhet dashuria jote e madhe? Dashuria më e madhe definitivisht do ngelet teatri. Unë teatrin e dua, teatri është një sakrificë e madhe jo vetëm për mua, por për gjithë njerëzit që merren me teatr. Që të jemi sinqert, nuk jetohet me teatrin në Shqipëri. Pra nuk ti nuk krijon një jetë mirë me teatrin. Ju jeni bërë milioner me këtë Boeing-un akoma? Jo, nuk e besoj që në Shqipëri edhe do bëhet. Edhe nëse do ishim bërë, do ishte një rast unik, sido që të jetë. Në përgjithësi, nuk e besoj që do bëhet ndonjëherë njëri milioner me teatrin në Shqipëri, kjo është vërtet, por dua që njerëzit të fillojnë të kthehen drejt teatrit, jo vetëm për të parë shfaqje, por të kthehen drejt teatrit edhe si qasje qytetare. Problemi është në kohë shumë se ke shumë shqiptarë që kanë akoma probleme egzistencializmi. Dhe kur njeriu ka problemin e stomaku, nuk i shkon dot mendja teatrit. Atë filozofia e barkut bosh është buka, thot një shprehje. Pikërisht, edhe këta e kanë kuptuar shumë mirë ta. Amos, më thuaj pak. Për shfaqjen? Po ju ka e ka parë para shumë kohë. Ilka Mujo, Amos i është... Po ju ka e ka parë dy kutërë. Birarti, djali i të madhe si Ilka Mujo. Ushtë nuk e di, po kam qëftë të temë. Dua. Ju ka e ka parë të shfaqja 20, ajo thjesht knaqet për suksesin që shfaqja ka dhe i vjen shumë mirë që njerëzit vinë dhe e shofin dhe ndjekin më ëndje një shfaqje. Okej, unë ju thash që hyra të lexoj për Boeing, thyer rekord e Guinness, trupa franceze kishte luajtur 16 vjet me radhë, kishte qenë vitin 1960 që ishte vendosur edhe në teatrin e Londrës. Është bërë film në Hollywood. 60, po, ishte përshtatur në film, e kështu me radhë. Edhe unë thash, ishte vendosur nuk e di sa vendet botës, dhe unë çfarë bëja mbrëm? Mbrëm ishte ora rreth 3 mëngjesit, edhe po ndoja, thash do më vinë në studio këta njerëz, që kanë bërë një shfaqje që është ka pushtuar skenat e botës, dhe çfarë t'ju lësi kujtim? Dhe çfarë bëra hy në YouTube dhe gjej shfaqjet në hollandisht, në frëngjisht, në anglisht, në gjermanisht, do kanë bërë një kolazh të shkurtër, por çfarë kanë bërë që mos të ngatroni, është e njëjta sken. Është momenti afër fundit, 10 minuta të fundit kur hyn guvernantja. Berta. Do iki. Hynë brënda dhe në moment duhet të gjendet të zgjidhja midis i bie që tjetë Gjermania me Amerikë, jo, me Francezen, po, dhe duhet të jepet një shpjegim ku Bernardit, që është në roli, nga Troj dhe Goja, që kjo është në, diqin i pak, diqin i pak, si do të gjanit ju në vitet të ndryshme dhe në vitet të ndryshme të botës, diqin i pak.
Mirë, me gjithë respektin le të themi që truba jonë është më simpatike. Me gjithë respektin për të gjithë gjuhët, për të gjithë trupa teatrore. Mund të them që është më energjike, më energjike, shumë energjike. Është tani ne folëm për gjërat më të parëndësishme, tani flasim për gjërat më serioze. Ju lutem, mësoni pak dhe foton e Amosit, mi vendosni këtu. Edhe të Gentit. Flasim tani për gjërat serioze, kaluam me humorin, me shakat. Ashtu ëh. Tani më ndryshonin të bojnë bojnë dhe më vini foton e Amosit. Po fillojmë një herë me Gentin. Lëre, unë s'do ikën në shtëpi sot, le. Ashtu. Të vendoset. Pra, jemi në teatr brenda një shfaqje mund të bëhen me 10 raputhje, nuk e di si kam numëruar, po janë puthje, domethënë unë isha aq afër sa ta vërtetoja që janë puthje. Po, nuk është vonë atë. Po fillojmë me Gentin atëherë, derisa të bëhet gati. Gjenti, për aq sa unë të njoh, jam pur serioz. Po. Për aq sa unë të njoh, kjo është, domethënë ne kemi pamore erzin. Ashtu dhe kjo është fotoja e pra, Gjenti dhe Amosi. Tani kjo që shihni është një e 30-ta e asaj që ndodh. Amosi ti çeke më këtë. Amosi sa herë puthesh? Amosi sa herë puthesh, përkëdhelesh dhe fërkohesh përgjatë gjithë shfaqjes. Gjithë shfaqjes pa fund. Gjenti. Shiko, Amosi i ka vetat. Unë jam me facë, unë s'është asë njëra imja. Kjo është më bjende i rëmbërë. Shuli vla, ti e Ricardo, shoku nga fshati. Ato e të dashurat e Amosit po që më puthen me mua. Kërdojnë që unë jam më turist. Tani, më kuaj, qëfar është këtë ka përcim konceptual, ku Genti, me cilin unë kam punuar, Kiqo, për vite me ratë, kemi qënë në situatën edhe në mbrëmje të vona, edhe pas gotës të tretë dhe të katërt, dhe kurën e kurës nuk mund të imaginoj një skenë e tillë. Do më thënë, qëfar është këtë transformim metamorfoz që ke pësuar Genti Anzenilaj, e para dhe dyta. Emra të mërë në qafë, sonit. Aida, kur erdi dhe pa shfaqen, qëfar tha? Aida është kënaqur shumë. E gjora, nuk e thot dot. Shumë. Nuk flet dot. Aida është... E ka të përgatitur gjithë, shumë. Po për tonë tekstit. Më leo të tregoj një incident. Aida ka një vit që nuk flet në shpi. Më leo të tregoj një incident. Gjatë një puthje me Lindën, për plasëm i pak. Edhe më madhjosët kjo buza këtu. Pra, kjo pjesa këtu mund zi pak. Dhe shkoma në shpi, dhe i thash, tha, oke, kuptoj, tha, të ashti puthje, po të ashti, po në avion dhe i ma vjosë. Qar të ndodhe me shfaqin e 125, për shumë. Jo, ma beso, përgjësisht janë skenat cikletshme. Dhe nuk ka qënë kolaj në fillim, në puthjet e parë nuk ka qënë kolaj, sepse, oke, jemi kolegë, po do një farë afrimiteti, sepse është ajo që theti puthjet janë të vërteta, janë me të vërtet puthjet. Puthje, është puthje, më janë puthje. Ma di janë disa puthje që zjasin bje 10 sekonda, 15 sekonda. Po ti s'kishe puthur dhe në moshën 20 vjeqa e që mërë Genti? Po, shqy që merdi. Por, nuk është kolaj, nuk është kolaj, janë skena si kreqme, por, tashmo trupa është, jemi shumë miqë, jemi shumë, i kalojmë shumë jemi njërë tjerën. Shumë, Genti? Dhe ma beso që pjesa për para se të hymë skenë është një komedi e madhe në vete, sepse ka galata pa fund. Mundohem të imaginoj. Ka batuta pa fund, ka situata. Atëherë, e gjeta përgjigjen që ma bërë në fillim. Unë them që Boeing e ka majtë shumë gjithë kjo misi që është krijuar. E vërtet, pra, ka kimi, nuk ka pas gjelozi, nuk ka pas inate, nuk ka pas intriga. Dhe gjithë kjo atmosferë pozitive që do shta Kiqo e mbajti 9 muaj në prova. 9 muaj. Shtatzani pra, shtatzani. Po, shtatzani, u bëm miq të mirë dhe them kjo është përgjigjja që do të jap. Jemi miq shumë të mirë. Shumë të mirë. Okej, edhe un kam qenë miq e jot dhe pas nuk e puthur ndonjëherë, nëse. O Sonila ka gjithmonë kohë. Ka more Genti ka, u thjesht po eksploroj mundësit, nuk thash gjë. Kalem tek Amosi. Më thuaj. Amosi i puth të tëra. Edhe ti Genti puth të tëra vajzat? Un puth vetëm 2. Amosi puth 3. Unë vetëm guvernantën dhe Genti nuk puth. Rudina i gjorë nuk puthet, Rudina i gjorë. E shkreta. E shkreta, Rudina. Do në thënë, ti jo vetëm puth, po si që mund të shihni, e ka Rudina një... E ka një puth. E po, e ka me... Jo, nuk ka. Nuk e keni bërë, përse, Kiqo? Me andjen puthej. Pra nuk është... Me andjen puthej. Êshtë hequr puthja Rudinës? Unë ka marrë. E ka hequr Dana, sepse është më serioze, kështu si. Është më serioze, Adriana, pa. Amos. Sigurisht që roli ytë, se përpishëm të gjejë këndin e duhur të pyetje, se duhet jemi edhe kujdesme edhe mos të regohen për e gjikuse, sigurisht, puthje ka shumë.
Po kjo nuk është problem sepse është pjesë e aktrimit. E qartë më Bernard, është pjesë e aktrimit. Jo, jo. E kuptoj do të nga halli e ke, nuk është se ke kaçi. Jo, nuk është çështje halli, kënaqësi është, është vetë, po unë aty kur futem këto 3 vite të fundit. Futem në skenë, unë nuk jam Amos, më, po unë jam Bernard. Ne kërkon kiços fonde të tjera se do të ketë të vazhdoj edhe 3 vjet. Unë futem si Bernard aty, jo si Amos. Amosi është prapa kuintave. Kështu që unë mbaj përgjegjësi. Po ju sifikoj, unë po të mua shfaqe pëlqej shumë. Për shumë, në qëse do të ndodhë e kundër ta. Shiko, ndikim pak, unë kam pasur të ftuar në studio një vajzë që kam shumë gjanë. Më pëlqej, është artiste, edhe dua edhe për efekt skenik, edhe për të ndruar pak atmosferë, ma dhe ndosin pak këngën, që kam thënë. Më erdi në studio me një sensualitet të jerë zakonqëm, edhe unë kur të shia në shfaqe, me ndoja, thoja, po t'ishte e kundër ta. Ishte Gjiliola në këtë rol, si Bernardit, nuk do ta kisha. Me atë sensualitet që ka Gjiliola që buron nga çdo pore, ajo këndon eksaktësisht këngën që është bërë për të, këngët që janë bërë për të. Çfarë do kishte ndodhur? Absolutisht asgjë. Do kisha duar trokitur. Po mirë, Sonina, të bëjon ty një pyetje. Ja pritë, s'ka më. Jo, sepse unë e kuptoj shumë mirë profesionin tim. Dhe duke qenë se e kuptoj shumë mirë profesionin tim, ashtu do kuptoj edhe çfarë do ndodhte në skenë me Gjiliolën. Çfarë lëviz në stomakun e një aktori që e di se ç'ndodh në skenë? Por shikon partnerën në skenat ngjashme, këtë dua të kuptoj. Absolutisht asgjë. Fare. Është profesion. I them Gjiliolës, tani po ta them të vërtetën. E thash Gjiliola, dua të bëj një rreng të vogël Amosit. I thash edhe ta realizojmë. Dhe më shkruajti më tha, "E kam këtu. E kam." Ta tregoj pastaj për transparencë. Dhe më tha, "Ti e di që unë nuk kam qef son, me gjithë dashurinë që kam për ty, nuk kam qef përfshim në kështu gjëra." Edhe thash, "Po mirë. Çfarë ndjen ti?" Thash kur Amosi, po thënë përgjigjja e saj që maksimumi mund të thuhet, thot Gjiliola. Ata, ato, kanë fatin ta puçin, me loj, aktrim. Unë kanë fatin ta puth në jetë. Diçka e tillë tha, por jo më gjatë. E po mirë, pas ka zgjidhur. E ka lënë kapsol. E pas ka zgjidhur. Sonia, do të bëj unë ty një pyetje. Po, patjetër. Ti mendon që kjo shfaqje nuk e ka kaluar komisionin e vlerësimit puthjeve? Po, e vetingu, këtë dua të kuptoj. Si Gjiliola, si Aida ime, e kanë parë shfaqjen. Ore, e kanë parë. Dhe ty të gënjen mendja nëse këto dy gratë tona do dyshonin që këtu kanë dëgjuar vetë Donalinin e Melutit. Jo, disi jam unë, jam se ai që shkon. Çfarë ato janë shumë të qeta sepse e dinë që ne jemi miq shumë të mirë. Se një grua, po vendosi mos të lëri me Luj shfaqjen e ke kot ndrohë lëjën e rrë tjetër se... Jo, jo, e di si e mendoj, unë e mendoj se e që shkonte në film, e shkonte 30 herë duke shpresuar që kali i bardhë dhe ta mund të kali në zi. Në fakt, edhe unë shkoj me atë ide që mund të ndodhi gjithë shka dërin fund, nuk e di. Në 130 shfaqje po thëj që kemi bërë tashin, nuk ka ndodhur asgjë. Ki çon sa kanë ndërmend ta apo shumë që çon sa shumë. Do të thonë llogarisin puthjet që kanë për të dhënë të tjera. Sa kemi dhënë 30 puthje deri tash. Vajzat janë të fejuara, të martuara, të lidhura me partnerin. Po, po. Asnjë gjë. Pra e zgjidhën dhe këtë merat. Pse ju a bëra gjithë këtë pyetje? Sepse e lexoja edhe në komente të tjera, shumë puthje, shumë prekje, shumë sensualitet. Kiço nuk e di çfarë marazi adoleshence i kishte mbetur pa filluar që e shpriu të tërin në teatr. Dhe e dëgjoja, dhe thash, sa të rinë të dëgjoja, më mire bëjmë të muhabetin, i qajmë të halët, i diskutojmë, nxjerrim. Që të tregohemi sinqert, kjo shfaqje nuk mund të ekzistojë pa këto puthje. Nuk ekziston. Pra, ajo shfaqje është e gjitha ndërtuar në këtë marrëdhënie të çuditshme, interesante, të bukur, e kuptoj që ka. Edhe ndihet kimia në ajër, Genti dhe mua më pëlqen shumë. Se ke, gjithë ajri është i elektrizuar. E ke atë të përfshihesh. Kjo nuk është shfaqje që puthjet bëhen pas kolonës, apo bëjmë gjatë sikur pra. Ose të dyshosh puthën apo jo. Jo, më jo, puthën edhe puthën bashkë mirë. Kiço. Një veprim, një veprim. Çfarë maraz adoleshence? Është dhe pastaj vazhdojmë me. Ora Kiço, për sa kohë të njohun ti ke përgjithsisht, kështu i ke pjesët ti me që. Ta shi që po më pëjmë bje lapsë. Shikom, qëfatja ka dy element për si të kemë rënë dhe akord që në fillim. Se pari shpejtësia, e shpegoj pak Genti, do më të nështë. Luhet si në panikun e që në gjanë si paniku i pasajerve në një aeroplan që po bie. E vërtet. Dhe po të shikosh, ke është pa dyer, pa dritare në dekori. Nuk ka, është shumë, nuk ka kohë aktorit të humbas të hapi dhe të mbylli derën. Kjo kohë mungon. Aktori vetëm hyn dhe del. Dhe elementi dytë është erotika dhe puthjet e shumta, të cilat e tejkalojnë atë që ka sugjeruar autori. A pse kemi tejkaluar dhe normën e? Që ka sugjeruar, pra Bernardi francez ose ai hollandezi puth më pak se Bernardi. Po se mund puthi edhe më shumë. Në nuk e kemi matur gjatë. Unë i kam bërë, i kam parë shfaqjet. Edhe një pjesë të këtyre që
sot na prezentuat edhe ju falenderoj. Ajo çka e ka shpëtuar çfaqen, e ka shpëtuar çfaqen, është kimia, është kimia e grupit jashtë çfaqes. E kam pasur shumë merak këtë. Madje njëherë në, për të njëherë në Durrës, kam pasur një për shkak të, do më duk, regjizorët janë paranojak, janë, si që janë shumë të mirë nga njerë janë edhe të besë regjizorë, më duk si kur lëvizi kimia, dhe lëvizi e kimisë brënda të grupit, do t'ishte fatalitet, do t'ishte ndërprerë çfaqja mbas 20-30 çfaqjesh, nuk do kapte do të çfaqjet e tjera të më parëshme që unë kam bërë një burë me dy gra, apo lezet e koptukët edhe krevatit. A shetë që i ke gjitha shvajtë të shumë? Po pra, lezet e koptukët. Që nga ti të burë me dy gra. Që nga ti të ka, po do t'a zbuloj, apo e ta konë Gjilioni si psikologe që është, a uri në një divan mirë kishën edhe... Pra, e tha Genti shumë mirë. Kimia e grupit, humori që nga shëqëron në... kur qatoj me njëri tjetërin, në grup, apo humori para çfaqjes, humori pas çfaqjes, lëvizja bashkarisht në për turne, tani do të kemi menduar që të ndërpresim pak kohë në Tiranë, të japim pak kohë qyteteve, dhe të rikthehemi në Tiranë. Edhe sa të jemi në Tiranë? Jemi deri të djelë. Pastaj do të fillojmë të bëjmë ca lëvizje, besoj do të ketë në Tiranë, do të ketë çfaqje në 14 shkurt, Kemi qërë ditën e dashurat. Ditën e dashurat. Mundet unë se më erë ti një ide tani. Unë, publikun që shikoni këtu zonjat, vinë zakonisht në programin tim dhe janë mikesha shumë të mira dhe marim pjesë për gjatë programit. Më bëjnë komplimenta mua, më bëjnë kritika mua, marim pjesë në ecuri e kështu më ra. Dhe unë të kisha shumë dëshirë që zonjave të ja bëja si dhurat të vinë dhe të shohin shfaqin e Boeingut. E keni parë Boeing zonjat? Atëherë. Do të shojmë prapë. Se ka zonja që nuk e kanë parë. Atëherë, janë të mirë pritura. Me kiqën, jo më larkë se sot, po diskutonim që jo vetëm për 14 shkurt, por edhe për 8 mars. Super ide. 7-8 mars, që përgjithsisht është fest për femrat. Po, në vend që të futesh gruan tënde, do shkosh të futesh gratë. Do doja që salla të mbushej plot me zonja, me zonjusha, plot që të vinë të arktohen, sepse do ishte kënaqësi shumë e madhe për ne ta japim. Por do t'ju japim kënaqësinë e çfaqjes përsëri edhe Shkodrës, edhe Korçës, edhe Fjedit. Në Vlorë jemi bërë xhili që nuk kemi vajtur. Do të rikthehemi për herë të katërt në Durrës. Bëni gati se fillon ulja e fuqishme e Boeingut. Bile në Durrës do të donin për shkak të situatës të ishim më së pari të ishim. Po. Në Durrës sepse është një qytet që ka nevojë. Po, do ishte si terapi shumë mirë. Ka nevojë të vërtet është. Po. Çfaqja më shumë se sa unë besoj tek efekti pasqyrë çfaqjes. Pra, besoj siç kundër çdo njeri, sidomos femrat rregullohen në pasqyrë, do të thonë, kur shikojnë në pasqyrë rregullohen, edhe spektatori shikon shpirtin në pasqyrë, në teatër të rregullohen. Kjo çfaqje nuk e ka efektin katharsis ekstrem siç mund ta ketë një çfaqje tjetër, por kjo ka të ndërthurur katharsisin me argëtimin në mënyrë të shkëlqyer. Pra njerëzit qeshin, njerëzit vinë tek ne, sfidojnë celularin, sfidojnë çdo gjë tjetër dhe qeshin për një orë gjysmë, qeshin me gjithë shpirtin. Madje pash dhe një politikan, Brëmjen kur isha, nuk ka rëndësi, që sa i kisha parë, kishte dalë nga një debat shumë i fortë, ishte dita ishte ngarkuar etj, erdhi ishte vetëm ul qeshi kur doli, sikur kishte bërë botox, i ushtrin të gjitha rrugët. Aq shumë për çfarë, kjo është terapi. Zonja, e keni dorat? Sonila, mund të shfrytëzoj audiencën tënde të lutem për të bërë një... Me knesin një më të madhe, ti e di që audiencën me është të jodja. Kam një ndër, unë bashkë me grupin, bashkë me kemi një ndër. Ndra e unë e madhe është që shfaqja të filloj të lëvizin diaspor. Pra, kam një ndër të madhe që shqiptare që jetojnë të fillojnë të kenë shfaqje teatri, pa jo vetëm artist. Në fakt, se tu ashtë kjo tabu është prekur që me filmat edhe të Ermal Mamaqi, që Ermali ka bërë një film, por deri tani jemi me artistat individual. Individual, është e vërtet. Do isha shumë i lumtur në qofë se fillon lëviz arti shqiptar dhe në diaspor, sepse për fatin të keq... Sepse unë kam shumë djekës nga diaspora që më shkruajnë. Dhe tani që flasim më shkruajnë... Shqiptar ka më shumë jashtë se sa brënda Shqipërisë. Dhe ka organizime shumë të mira, të cilët mund të mundësojnë në një bashkëpunim. Dhe nëse në dëgjojnë, në të gjenë, e shumë e sigur sepse ka shumë në diaspora. Nuk isha shumë qefë, sepse në thonë, aman kur do e nxirin YouTube, po shfaqjet nuk dalin YouTube.
Pra çështja është përjetuar emocione aty. Unë doja, unë kam bërë shfaqje dhe e di çfarë do të thotë të bësh shfaqje për emigrantët dhe për diasporën. Është një gjendje dhe vajza që nuk kanë provuar, nuk e perceptojnë dot. Dhe do isha shumë i lumtur nëse kjo ëndër do realizohej sepse kam shumë dëshirë të shkojmë tek ata. Janë shumë komunitete të organizuara, më beso, të cilët organizojnë dhe shfaqje të tjera, do të ishin gati sepse për fat mirë shfaqja nuk është se kanë ndonjë rekuizit që jo, është lëviz kollaj. Lëviz kollaj. E lehtë etj, gjithçka është në lëvizje. Në situacion minimaliste. Madje mund të ndodhi që edhe vajzat i vëmë si stewardesa në avion dhe një shfaqje në avion. Vetëm atë se vetëm ti. Të na dëgjojnë edhe drejtuesit e Air Albania, se mund të ishte edhe një shans i mirë për të reklamuar. Okej, okay, unë ju falenderoj me zemër që ishit në këtë studio në këtë orë von kisha. Për mua ishte surpriza sot, nuk e prisja. Ada dhe Kozeta më kishin konfirmuar që do të vinte grupi, po ardhja jote më gjeti edhe të papërgatitur, sepse unë do dua të të kem një mbrëmje mirë të shtrytë, derisa të arrijë marrazi adoleshencës, na thua. Do të falenderoj shumë Katerinën, faleminderit juve, Adrianën, Amosin dhe natyrisht. Një nga dashuritë e mia më të mëdha televizive, do ta themi, Aida nuk bëhet xheloze për ndjenjën tonë, ndon do të fusë ke faqja do të shohim, tani do fusin gjithë këto dhe mos të topuhun. Hajde këtu tani. Të kam shumë gjë. Ah. Sa i mirë që jo, që dronë ullur, e bëjmë bashkë në dundjen. Gjithmonë harroj sa e gjatë është këfema. Jo, kam dhe takat, dundjet po nëco. Po Nila, më pare, kisha dhe unë një vlerësim në adresën tuaj. Ju kam di e kur një puntat nuk e di të para një muaj. Ka qenë një temë nxehtë, aktualitetit nuk e di dhe lidhur me teatrin. Dhe në fund keni recituar me shumë dje një poezi. Po. Jo vetëm ka prekur, po ju jeni një artiste e vërtetë në recitim. Unë e dëshiroj teatrin dhe përveç se në moderim, këtë studio, artistët, për mua keni vlerësimin maksimal. Kështu që temporën e keni të hapur, ju tek et pas boing boing, hajdemi prapë. Kalon këtë e gjejmë diskuton për çfarë doni ju, reformën zgjedhore, reformën në drejtësi, marazet e Kiçës, çfarë të doni ju. Dakor, ju falenderoj shumë. Mezi u presim, janë prapë deri të dielën, mos harroni në orën 19, mos mungoni, zonjat janë që rasura nga unë për kësaj radhe. Dhe mbyllje dhe të bëjmë me një tjetër artist që ka mënyrën e ti, është vetëm komedia, një mjetë për të mbrojtur vetë vetën dhe sidomos në kodë vështira, po janë dhe memet që janë arti i ri që qarkullon, Gent Seiko është miku i përhershëm i programit. Genci ka parë diçka tjetër, si do të ngjante Shqipëria me ligjin e ri antishpifje, unë në shoqërinë e memeve të ti, po e mbyll të program, ne do të rishimit martën ardhshme, retransmetimi pjesës politike është nesër, kjo pjesë ngrohtë retransmetohet dielën pas dite, bëni një gjumë të qetë dhe pafshim ditë më të mira. Natën e mirë, faleminderit.